vëtim në fjallë tinguj. Pra në meje, një vajzë përveç se shumë simpatike, përveç se mikesha e ati që... Do jap skenës sa ngjyrat e tjera. Ne po diskutonim edhe pak momente më parë që ky publik, të cilët janë në momentet e para të hyrjes në sallë dhe shpati po bëhet gati për performancën e tij live, por ndër të tjera, bukurosha që un kam pranë, dhe vajza shumë inteligjente, është Lura Elezi, producente ekzekutive e mbrëmjes së sotme të Shpat Dedës. Tani, çfarë do na thuash ndonjë detaj që ka mbetur ende pa u zbuluar? Se prita ta hap me këtë pyetje, po më bie telefoni dhe. Okej, nuk është shpati. Si ka qenë për ty të punosh për projektin e një miku tënd mbi të gjitha, por padyshim të nxjerrësh në pa edhe profesionalizmin jo vetëm tëndin, por edhe të shpatit dhe të gjitha ato detajet, sepse ai është një artist që nuk bën interpretime dhe organizime dhe evente çdo ditë apo koncerte. Ka qenë, do të thënë, është një përvojat e mia më të bukura dhe ti ndoshta e prisje që unë ta thoja këtë, po është vërtet kështu, sepse nga që kemi qenë vetëm ne të dy, si të thuash, kemi vendosur për çdo gjë, se nga një herë nuk e di, e ke parasysh atë shprehjen too many cooks spoil the dish, shumë kuzhinierë prishin pjatën dhe po nga një herë kur janë shumë veta bëhet problem dhe kemi qenë vetëm ne dy dhe jemi ulur, kemi qenë në nëntor që flasim dhe është shumë gjë e bukur kur ato që ti ke në kokë arrin ti bësh realitet se jo gjithmonë arrin. Dhe prandaj kjo ka qenë pjesa më e bukur për mua. Shpati është nga ata djem dhe nga ata artist i cili nuk e ka konsideruar kur muzikën si pikë referimi për të ardhurë ekonomike, por më shumë se sa si pasion dhe për të përcjellë tek publiku ca ëndra, ca vlera të tjera. Po ta vesh re, të paktën unë që arrita ta diferencoja, publiku ka një veçantë shumë të madhe. Çfarë mendon që kanë të veçantë njerëzit që dëgjojnë muzikën e Shpatit? Mendoj që kanë ato vlera si shpati, se përderisa e preferojnë, që do thotë një lloj, do të thonë qetësie, qytetarie, një vlerësim shumë i lartë për artin dhe kulturën, ëh, sepse ne sot kemi prodhuar diçka që është mendoj diçka e mirëfillt kulturore, jo thjesht një koncert. Dhe arti dhe kultura janë kategorim vete dhe jo gjithmonë njerëzit janë të gatshëm. Ndonjëherë kanë qenë shkëntish me një festë madhe. Kjo nuk është festë, kjo është një shfaqje faktikisht. Unë do ta quaja më shumë shfaqje. Ti je një vajzë që ke punuar edhe për Shqipërinë dhe për Kosovën, edhe ke studiuar edhe jashtë, ndërkohë ke patur projekte të shumta. Çfarë mendon që i mungon publikut shqiptar në tërësinë e tij, që nuk është ende aq i mësuar me të tilla evente të veçanta dhe nuk janë ende përqafues të një elite, le të themi, në shije? Në vitet që unë kam punuar ka ndryshuar shumë, në fakt se më përpara ka qenë pak më pa konceptueshme të paguaje, le të themi mbi 2000 lekë të reja një bilet, apo unë kam qenë pjesë e projekteve dhe me bileta 5000, 6000, 7000, 8000 lekë dhe i kanë paguar. Në fillim ishte pak e vështirë që të po pasaj filluan të mësoheshin të gjithë edhe ne që po blen një eksperiencë dhe po blen një kujtim në fakt, nuk po blen një objekt, nuk po blen një çantë, një syze që gëzohesh dy ditë dhe pastaj kurse këto do ta kujtosh të rjetën. Po flasim përsërisht për organizimet mirëfillta që kanë janë të një niveli të lartë kulturor dhe janë se s'dua të them janë përmirësuar, se ose kanë qenë keq, por situata ka ardhur në shumë mirë. A mendon që Shqipëria ju jep mundësinë artistëve të veçantë në ca dimensione të ndryshme nga masa, nga ata që i këndojnë ose nga gangsterat e turmës, le të themi? A ju jep Shqipëria mundësinë këtyre djemve? Me thënë të drejtë dhe vajzave, me thënë të drejtën jo dhe aq shumë. Kjo është një problem që unë ndjej, se këtë problem e kam ndjerë edhe në faktin sepse këto lloj koncertesh gjithmonë nuk nxirren nga bileta, duhen sponsora. Dhe me sponsorizim është më vështirë të sponsor të gjesh njerëz që përveç neve mbështetjen që kemi pasur nga shteti, është shumë e vështirë të gjesh entitete private që duan kanë më qef turma, gjëra të ndaja, ku mund të vendosin banerat aty, por kjo është poshtë e vështirë. Është goxha e vështirë. Ndërkohë nga Lura, çfarë kemi të re, çfarë do të thjellësh? Nuk mund ta them, më fal, po bëhet fjalë për nga korriku. Okej, ne turojmë shumë fat, urojmë që të jemi sërish aty. Po, dhe unë uroj që të jeni aty. Urojmë dhe që të kënaqemi shumë sonte dhe kjo është nuk është një urim më sakt, por është një fakt. Lura, faleminderit. Faleminderit.